Okay, question. Did you only have to choose? I am shqiptar și pris, që jetoj që 3 vjet në Prishtinë. Si jam djali I vetëm familje, jam fëmija I 5. I kam dy motra më të mëdha që kanë qenë shumë në kohës jo me mu. Ato kanë studim në Itali 2, janë shumë më të mëdha se unë. Si pas dënave të një institut anglez, më zgëbëj, Prej edhe familjes është nga shqiptarët e Malit Zi, para 5 ose 6 shekush. Pastaj që aty kanë zbritur në Shkodër, ku e kanë emëru qatë venin ku kanë ejtë Kuq, ashtu si që kanë dhe mbi emri, Kuqi. Pastaj për shkak se thuhet që kemi qenë shumë fis problematik, agëllarët e vëndit nga kanë lëvizë që aty dhe nga kanë dhënë tokë dhe nga kanë quarë në Ati që sot quhet Karadaku I Kosovës. Karadaku në Malzi, në turqisht domethënë Malzi, Karadak, edhe thuhet që në fakt I pari fisi tonë që ka shku aty në këtë tokë ka vënë emrin Karadak. Pastaj që aty kanë zbrit në Dibër, në Peshkopi, aty dhe aty pas kanë vazhdu. Fërkat është edhe babi im, edhe ku në fakt kam lindë edhe unë, pas kanë jetu kur, qyteti Peshkopis I Dibër është Verilindja e Shqipërisë. Në 2011 në erdhëm Prishtinë, për shkak se babi ka 13 vjetë që jeton këtu, edhe punon këtu. Është rast I rrallë, se zakonisht në dhe kundër të, ka shumë njerëz që këtu jetojnë atje dhe studionë atje. Një tjetër për interesante në familje është feja, ne jemi shumë të miksum me religionit, jemi shumë të përzim, se mami është ortodokse, relativisht të dëvloqme, në sensin që I feston festat edhe ndesë që I në kishë edhe shkon në kishë. Babi është musliman të dëvloqëm, që falit sa në mos 5 herë, 3 herë, sa ti vimë të jetë. Unë kam zjetë jem Roman Catholic, katolik, I jo I dëvloqëm, po katolik. Ndërsa motërët e mija janë caloj krishterës që në Një janë monoteiste dhe aqë. Ndërsa përse për këtë lingvistikës e dialekteve, gjua është një nga gjërët më artificiale që në shoqëron, është marveshje e pastër. Nuk ka asgjë naturale në të, përveç një fenomeni që të ashtë nuk u kryetohet e emri, është një fenomen që në bazë, dhe më thënë, në bazë të soundeve marrin emrat në bazë të tingujve marrin që bëjnë, marrin emrat, merë emrin gjë. Dhe kjo është gjëja më pranë në natyrës më përsa e për këtë. Që vësë nësa këshu është një marveshje, dhe si marveshje, mendoj që Shqipja duhet një që të adaptohet me dialektet më shumë që të rifreskohet gjëja standartet dhe fjellori 72-shin që është bo, për shkak të shumë arsyeve politike, do më thonë, Mirë po, sot gjuhë standarte është shumë përjashtuse, në pak, ja. Përjashton shumë fjallë që tingëllojnë shumë më mirë në dialektin Arvanitas, në dialektin Tosk, në dialektin Kek, në dialektin apo dhe në dialektin Arbreshve. Arbreshvet, me qëra fjallë, janë një pasuri shumë më madhe e shqiptarëve, sidomos kur vjen puna tek gjuhat e të lingvistika. E me këtë do të mbyllë duke thënë që gjua është marveshje pasër mes njerëzve, takës ose divanit kishë mujtë me I thonë këpucë, edhe këpucës divan, edhe kështu në vazhdim. Dhe duke qënë se është marveshje, atëhere është një artificie që mund të integrojmë më shumë me përdiqëmërin dhe me rutinën tonë.